Takimin tim të parë me Azem Hajdarin e kam patur me datën 9 vjetor të vitit 1990. Me Besnik Mustafën shkuam të bashkoheshim me studentet. Dhe në rrugën e Elbasanit, një mas prej 700-800 studentësh protestonin. Mbi ta ngrije si lider, një djalë, student, bashkëmoshatar me ta, ngrije mbi supet e tyre dhe brohoriste, poshtë diktatura, poshtë dinastia, e duam Shqipërinë si Europa. Por ne që vështronim sot disnim aty, ai ishte një mbi njëri. Ai ishte një legendë. Ai po bënte rrugët e Tiranës atë që se kishë bërë kush në gjysmë shekulli. Shqipëria në vitin 90 nuk ishte e qetë.